përikthehemi me 21 gradë, tani në këto momente unë kam një mysafire mjaft të veçantë, pranë meje është këtu Gresa Behluli, mirë se na erdhe sonte. Përshëndetje, mirë se e gjeta. Mirë se erdhe 21 gradë. Mirë se e gjeta. Si mi pa motë me ndonjë intervistë, s'kemi qenë bashkë këtu. Qysh je kohët e fundit që po kalon këtë kohë që po ta ndryshon herë me diell, herë me... Po, bre, sa nxehtë, sa ftohtë. Sa nxehtë, sa ftohtë. Mirë, unë edhe kom pas edhe ma nxehtë se koha, sepse kom punu shumë rreth projektit tem Matri, që titullohet Jemi, që është edhe arsyeja pse sot jam këtu. Pas një pune shumë të lodhshme, inshallah e ka vlejt edhe kanë me pëlqy publiku. Mirë, ke punu për këtë projekt shumë edhe është publiku para 2 ore në YouTube, apo? Para 2 ore, po. Para 2 ore, nëse nuk gaboj, do me thonë s'pas nga gabu. Jo, shumë i saktë. Shumë i saktë. Projektin si realizove, sa pa të mund, kush ndihmoi, kush nuk ndihmoi, se kërkush zvet, kush ndihmoi. Jo, shumë pyetje mirë se kom e bo bile edhe një falenderin për krejt që më kanë ndihmu. Po, patjetër. Videoklipi është realizu nga Urban Graphics, produksioni nga Gjilani, cili falenderoj shumë, se kanë bo me të vërtet një punë shumë të madhe edhe të palotshme. Krejt stafi, Ylli, Arbri, Meli, Petriti, shpresoj se s'harrova dikën, i falenderoj shumë. Po ashtu edhe kam edhe miqt cilët e kanë realizu këtë projekt, Princesha Construction, është Fortesa Home, Adea Ceramics, mande është Studio Diva që u përkujdes për grimin, flokt. Kanë e gati që në kohës. Sosja jem Kaltrina ose Studio Zaci që ka gjithashtu dhe ka kontribu në palmje, dhurata e shumë tjerë. Edhe sot për falenderoj Sebin, Studio Sebin për floktët e grimin, kështu që u krymë të ndoga. Ka si që nga bashkëpunëtorët që kanë ndihmu. Po patjetër, mu më intereson me ditë, apo të ndihmon edhe mamin projekte, për ndryshe zonja shkurte. Patjetër që ndihmon, ajo më ndihmon mas shumë ti me nej koment, Jo zbon ose jo bon. Po, për ndryshe, këtë projekt pasi që ka qenë solo, e kom bo vetë. Po, normalisht që asë njëherë nuk mungon edhe për kraja mamit, edhe babit, dy prindët mi, cilë të falenderoj shumë. Ku është gjiru videoklipi, është gjiru në pjesë të Kosovës, në Prishtinë? Po, videoklipi është gjiru një pjesë në Prishtinë, i shojmë tash edhe pamjet, edhe një pjesë në Gjilan. E veçanta këti klipi kisha thonë që është pjesëmarrja edhe e shumë fansave. E kemi pa edhe një status që e keni vendosë në rrjetet sociale për miftu gjithë ata që dojnë ata fansa, ata njerë që e pëlqejnë edhe muzikën tonë dhe me qenë pjesë e klipit. Vetë e vendose këtë pjesë? Po, e vendosa vetë se deshta me qenë edhe ata pjesë e klipit tem, sepse gjdo krijimtari, gjdo videoklip për gjdo artist është shumë me rëndësi, kështu që pse jo mos me qenë edhe ata cilë të bojnë edhe ma të veçantë gjdo përkraje të projekteve të mija. Po fatkeqësisht ka qenë pak koha shkurt, edhe nuk o mujtë shumë ju përgjigj krejt ata që kanë dëshiru në ardhë, se kom bo kërkesë në Facebook, shumica pastaj kanë ardhë dhe si mesazhe të fshehta atje edhe kur ka shumë mesazhe. Normalisht, ato mesazhe që dalin si lloj requesta, si tarkifune. Kështu që po shpresoj që po na vjen edhe pia, po hekim pijen edhe datën, se e kishim edhe datën pak merret, se po çona unë po e marr. Falenderit shumë, diçka bëzijet që përna freskoj me këto pije edhe pse sot freskët e kemi. Po. Është në 21 gradë, nuk e di si vërë. Sidomos më herët. Sidomos më herët që na freskoj një shi shumë i madhë. Ti vetë jem më shumë preferuse e kohës nxehtë apo kohës ta? Unë jem e kohës nxehtë. Dhe me thonë, ato ditë që ka qenë nxehtë, ti pas ke qenë shumë mirë me preferencën ta. Po, ma shumë e po qenë nxehtë. Thamë që projekti Jemi u lancu, pat pjesëmarrje të madhe të njerëzve në këtë videoklip të aty në që i ftove të fansa? Po, patjetër që ka pas shumë edhe du mi falenderu krejt. Përveç aty në që s'ke pas mundësira një. Po, tregova dhe ma herët që s'ko mujtë shumë ju përgjigjetve. Po, shpresoj që klipin tjetër, pse jo. Pse jo? Shumë mirë kjo, një pjesë e mirë kur artist provojnë me i ftu ata që i dojnë, admirojnë muzikën dhe me pas pjesë klipit. Po, dhe deshta pak në veçantë, me dalu pak të i klipeve tjera, pse jo.
Edhe mi u tregu që janë shumë të rëndësishëm për mu. Pa tjetër, pa ta në për koncerte, në për dasma, në për ahenzë familjare, qysh me abo, qysh me shku. Ata i kemi çdo kënd, e kësaj radhe ti patë në videoklip. Qysh po ecën pjesa e ahenzëve familjare, pjesa e dasmave, datave ndryshme mbrëmjeve, cilave dhe po merr pjesa. Po mundesh me ia dal? Po, falë Zotit, jam shumë mirë dhe nga ana e angazhimeve, jam gjithmonë me mamin, në për dasma, kalojmë shumë mirë. Kemi edhe koncerte, po dasma ma shumë, për shkak që dasma të aranxohen një vit ma herët, besa nga një herë dhe 2 vite ma herët. Kjo është arsyeja që ma shumë jam prezente në dasma. Po shkojmë shumë mirë, kuptohet që unë për veti esha si privilegj me këndu me një dasëm, sepse në ditën ma të rëndësishme, dikush të zgjedh ty. Kështu që ai që të zgjedh ty me këndu, normalisht që edhe ka një respekt edhe një dashuri të madhe ndaj muzikës tënde. Kështu që unë jam shumë e fat që këndoj edhe që jam gjithmonë me mamin. Është interesant kjo pjesa ku shkon edhe shoqërohesh bashkë me mamin me një darsëm ose një aheng familjar. Cila është ajo që ndoshta ka ma shumë jo stres, po është një lloj stresi se çush po shkon mbrëmja, se keni qef që me shku mirë mbrëmja familjare aty në që festojnë se martohen një herë ose fejohen ose çfarë do qoftë ajo aheng për çfarë arsye. Keni atë stresin, cila ka stresin më të madh për ju? Patjetër që është shumë stres, sepse është nota më e rëndësishme e tij. Edhe normal, këngëtari duhet me qenë në shërbim të dasmorit, sepse shkon me bo muzikën, me arktu, edhe muzika është gati se pjesa më e rëndësishme e dasmës. Unë kur e kam mamin afër, nuk kam stres me tregu. Është pak ai stresi, po ajo e marrë më shumë përgjegjësi. Kështu që edhe mami më mësu tash, ka tjetër eksperiencë. Eksperiencë shumë e madhe. Kështu që në fillim e ke pas më shumë problem. E kom pas shumë problem, sepse këndimi live kuptohet që është dasma këndohet 100% live. Edhe normal që është ajo përgjithësia, po falë Zotit, ja kom dalë shumë mirë. Ka pas një rast interesant, veçantë që ka ndodhur gjatë ndonjë darsmi që t'jep në kujtesë ose këtë vetë ose shumë vitet e kalume? S'po di diçka kujtese, ka shumë, po shkojmë shumë. Po, jo, nuk po më kujtohet diçka. Ka dasma të ndryshme, dallojnë njëna prej tjetrës, varësisht regjionit. Po, patjetër. Dallon edhe repertuari sigurisht. Po, edhe repertuari, edhe ato pak zakonet, nëse më me thonë, janë të ndryshme. A të pëlqen zakonet çush i bojmë në përgjithësi shqiptarët pesovarët? Po, nëse kanë të bëjnë me traditën tonë, po. Po, me traditën, me këto pjesë. Nëse i kanë ato mandej, nëse me thonë Allah turka, ato si du. Gjithë shka që ka të bëj me traditën tonë e pëlqej shumë. Ke qenë pjesë e dasmave gjatë ditës që bohen e hera, po vetëm gjatë mbrëmjeve? Jo, po edhe gjatë ditës. Bile bohen shumë dasma gjatë ditës, janë shumë të këndshme, dallojnë pak normal, po kryesisht janë të njëjta, nështë pak dallon ajo se vetë ju ditën është pak më ndryshe. Jam pjesë e dasmave defat në herë ose tupanat këtu? Tupanat po, defat ma pak, ha? Defat më duket i kryjnë shpejt. Ti kryjnë të shpia defat. Tani duhet muzika. Po për defat, tani po duhet me këtu. Na herë po, kur po nxehet shumë atmosfera, merr dikush me def. Po, ka për defi. Mirë, e ke provu ti vetë në herë këtë pjesën e defit, kështu? Po, di miro, e kom provu. Edhe me kënu bashkë me def? Me kënu me def s'kom provu, po defit kom provu mira, edhe di, nështë pse jom ka në shkollë të muzikës, edhe ato ritmet e ato kanë bojnë pak, edhe bilim që ditë, një deherë kom ra kështu rasisht e pashtë ashtu, po di. Që po desha po s'm ka ra me praktiku kështu. S'ka ra me praktiku. T'ka ra me praktiku në instrument tjetër muzikor? Po, pianën. Pianën. E kom studiu 4 vjetë pianën. Kur kena me të pa me nëjë baladë, që ka me pianë. Po, është një ide, po qëtë, ishallah s'na një ndikur se në këtë janë. Po, mirë, në te përmendë, kështu që e ke atë flamurin e parë për me bo dhe projektin. A do të ketë nëjë bashkëpunim, nëjë projekt tjetër përveç këti që doli sëtë? Nështë ta shumë herët me pytë se sa duhet projekti prej fure, kështu të sotë? Po, s'po di, pse jo, nështë edhe mundet me pa, se hapur jam barët nëse veç i përshtatët bashkëpunimi stilit tem, po njëherë dhe ta shijoj klipin tem.
se është klipi solo mas 4 viteve që e kom zgjedh, e kom lansu. Se ky me mamin është, dhe më thonë, para disa mujve, po vetë nuk kom pas. Pse, që ndodhi ka shku që nuk dole me një klip solo, me një projekt? Po, bashkëpytje me vend, po zgjedhi shumë. Jo për bëj qështu, jo qështu se nështë as del mirë, e ma ndej kush zgjedh shumë me të parit. Kush zgjedh, tani jetë pa gëzuar. Po jo, ajde gëzuar. Tash e kom plan pak ma shumë, besoj në fund gushtit ka me dalë edhe projekti tjetër. Po thu që je komplikume pak të kjo pjesa e muzikës, a? A je edhe një të përdeshme me pjesë tjera tjetës e të komplikume në zgjedhja, apo? Jo, veç jem pak autokritike dhe s'kom qef me dalë veç hajtë. Nëse dalë, ose me dalë mirë, krejt, ose s'ka nevoj pa tjetër me dalë televizor. Ose me si një projekt që të pëlqen të aman? Që ja vlenë, si pas meje, ose heq. Ose heq. Ose pelau, po pres 4 vjetë. Kështu që inshallah ja ka vlejt kë videoklipi. është një pjesë mace që është përmes medjave, tash edhe njerëzve që komentojnë, njerëzve që klikojnë. Sa i merë ti këto serioze klikimet e këto pjesë tjera? A i shesi një macë? Nuk e di. Te na diçka është banalizu kjo puna klikimeve. Dhe që po blejen, a? Asnjëherë nuk e di. Asnjëherë nuk po di e ta janë sakta. Kështu që nuk e kisha marrë shumë të saktë. Si njësi matë se kisha marrë të saktë nëse kur shkoj një koncert ose ku do shkoj para publikut, ata e këndojnë këngën tem, marrë komente pozitive, atëherë kjo është për mu e rëndësishme. Që është pjesa... Mandej sa rritet numri i klikimeve... Ato nuk po dijet, a? Inshallah i kanë sakta, ka 20-30 milion, po... Kish me dojnë në aplikacion që i zbulon. I një, si detektor, Mirë, me pushime, ke pas ko me pushu dykën, se ta është dasë ma të këto angazhime? Po, pushimet kom shfridzu rastin pak një javë kom pushu ka qeshori. Se ma ndej e kom ditë që do të me punu jo klipi një angazhimet, kështu që deri shtator një herë tash. Ku ishe për pushime, apo... Dikon jashtë vendit? Isha në Turqi. Në Turqi? Po. Si krejt Kosova. Si krejt dënjare. Qysh kalove? Mirë shumë. Ishe me familjen? Me shoqëri? Jo, isha me të fejuarin. Me të fejuarin? Thash se mos e keni bërë. Mirë. Kalu të bukur? Si më përshem, mo. Tjetër se më përshem, si do mësë edhe me të fejumin. Qysh kaloj njëri mirë? Pa tjetër. Më të regon, si kje këto raportet me kolegë tjerë? Ki raport ma të veçan me ndonjë kolegë që të bjerë më shpesh me u taku, apo mas shpeshtim me kolegën shkurt e fejsa? Ato mas shumë? Mas shumë. Ku me gjithë kolegët ma të mirë, hajtë? Ma të mirë, se nana, definitive. Ka ra shumë mirë kjo pjesë, edhe nanë, edhe kolege. Po, muj me thonë që shumë fat që më ka ra, e kom thonë 100 herë, nështë ta më zdi shumë shtu mu përserit. Me kolegë, kam respekt për gjithë, për punën e secilit, po raporte me gjitha janë korrekte. Jo diçka në i raport shumë i ngushtë, po... është mirë, është një farë. Jo në i shoqe, kështu, shumë. Jo në i shoqe shumë shumë. Nështë ta pse për shkak edhe të angazhimeve të secilit, edhe secili i kem ato punët e tona që janë shumë e stres, kisha thonë. Edhe s'po kem shumë kohë me u taku përveç në ato gjirimet festive që po në mbledhë ju. Që ato po shkëm bjerë ma bjerë ma maja po më duke. Qysh është ajo, Irakjo e u pa. Irakjo drejke e u pa, ma. Po, edhe na po binë gjirimet e përshirë. Ranë gjirimet e vitetri e përshirë. Po. Edhe diçka kesh deshta me të pytë për dukjen, veshjen, po merë në i këshilla, po vetë, po vendosim në për videoklipe, si në për intervista? Jo, zakonisht edhe konsultona, punoj me stilista, po gjithmonë është fjalla jam me fundit, qka me bo, qka me vesh, se se li e din mas mirë të për veti qka i shkon. Edhe që është një të rahat? Po, tek e fundit edhe stilistat ka pak po kopjojnë, kështu që... Pa kopju s'ka Sa ti lojmë ata me kopjojnë vetë. Me kopju vetë. Po jo, i kam normal të thonë ata njerës që punoj, po gjithmonë e thash që është mendimi jam final. Mirë. Gresa, sa shpet po shkojnë minutat? Po bre, nështë ta që po kaloj mirë. Po kaloj mirë.
Ke diçka me cek për gjitha ta shikues që janë bashkë me neve, a ke daj brame sot ndaj martesë, a ke me shku sot a je pak ma e qetë? Jo, sot jo me lirë, për shata edhe kom shfridzu Për me qenë pjesë rastin këtu, po, se ja kom lënë pak ko klipit, nesër jam. Nesër e tutje. ku je nesër ndarësëm? A me cek? Cek, pse jo? A i vjen Ferizajn, Prishtinë, afer, larë? Jo, jam në Dzërdze. Në Dzërdz? Po. Te një familja, a heng familjar, martes? Po, bile që s'pëm kujtojt fatkeqësisht në bjem një familje, se edhe i kisha përshëndet, edhe i kisha thonë që ka me qenë një dasëm shumë e mirë, ja kisha uru një ditë për para, kështu. Po, babi i manë gjitha orarët, krejtë shënimet, edhe unë nuk e di. A i ka ndodhë me gabune erdasmën, ajo? Jo, është shumë i përgjeqëm babi në këtë aspekt, i shënojnë krejt, i ka shënime tamam, kështu që s'kena pas. As më vënu ose më... Jo, sidomos me vënu, mami e ka fiksim që dënë pa tjetër më kanë kohë, bile dhe shumë për para, se e din sa është e rëndësishme e ditë dhe s'ka qef më shqetësu dasmor, të ashtë një aprish pa ka erdhe në sermën këngëtar. Kështu që gjithmonë na shkojnë për para, presin, pim ka një kafe, relax, edhe ta një fillon tas. Edhe fillon dasma, disponimi, vallëzimi dhe këtë ato pjesë tjera. Gresa, më po të falenderoj dhe po të uroj, jo tash me nalë 4 vjetë, se projekte, nga premtove që kemi pasë dhe projekte tjera, përveç projektit i jemi. Me kismet, po. I jemi, ja ke kushtu kujt? Jo, kërkujt, se me një tekstin e bjen që jo. Si bjen një mja kushtu të ju, se ka të bëjmë të kalumën, kështu që jo. Oke, dhe me banë është tekst? është dhe tekst, kështu, shumë i zagjen vetër, është një tekst i lezetshëm, edhe një kongë e mirë, unë kom punu shumë, edhe për kongën, për klipin, shpesoj që kam më shpërbly. Ashtu shpesoj edhe unë, sepse të ke fundit po keni brame, po keni angazhimet cilat një formë për ja u shpërblejnë punën edhe angazhimin e juj në botën e muzikës dhe artit. Po. Po të falenderoj shumë dhe njerë që ishe pjesë e 21 gradë, shpesoj me u taku dhe herav tjera. Falenderit shumë Visar, edhe unë ju falenderoj juve, se 21 e kemi gjithë mik shumë të ngusht, gjithë këngëtarë për mdoket, edhe ma për zemër e kena krejt, me siguri që ashtu të thojnë edhe këngëtarë tjerë, kolekte mi. Kështu që ju falenderoj edhe shpesoj që kena po veç për të mira. Edhe ne ju kemi për zemër sidomos kur t'na vini edhe me projektet shumëta, edhe na sill në risit edhe ato nga pjesa familjare dhe gjithçka tjetër. E tani këto momente, për fund, tu i përshëndet gjithë ata, po e ndjekim edhe videoklipin. A mi përshëndet edhe me thona? Po, i përshëndesim, pse jo? Okej, i përshëndet gjithë shqiptarët kudo që janë, sidomos shqiptarën, pjesën shqiptare dhe me thonë që është në diasporë, se di që tash ata vinë, na gëzojnë gjithë dhe me prezencën e tyne se janë shumë të rëndësishëm për neve, për secilin se e di që gjithë secili i kemi e dikon jashtë, unë për veti kom teze, doje, gjithë kush e ka një pjesë atje. Dhe detonohë që nësë më smenojnë, më stresovë, jo kështu, se ka nërë po di mingut. Po, veç i thonë që ju dojna shumë, edhe pa juve nësë ishim konë kërkon Këza kja që këshëm pas punë, kështu që mirë se vene, më së bëni më rakë, kalani mirë. Edhe shikon e kongën, edhe ndëgjon e kongën e tem, jemi. Ta ndjekim.